O Rame, prap kishe pyet për mu. Në listë hapur jam, o Ram, me koalicionin Euroatlantik në Tiranë. Po ti më Ram ku je? Ke thonë që të jesh listë hapur. Si ishe? As në Tiranë, as në Shkodër, as në Vlorë, as në Durrës, as në Fier. Ku je fut më Ram? E pike pasha zotin. Ke gjithë shtetin në dispozicion, edhe prap shkon e futesh në listë mbyllur. Apo ke naj frikë? Se frika të bë keq për gjumin. E di ti. E s'mu përgjigje ku i ke shokët. E di atë kongën e Unikatilit? Ku të kanë met shokët? Ku i ke më Ram shokët? Ha? Sa bëjnë 77 më Ram? Ha? 313 aty ku ke shokët. Ku i ke më Ram? Ku e ke Lalin? Ku e ke Lirbeqen? Ku e ke Terin? Ku e ke Benin? Amon të më thush. Po Jurgis Çyrbën që nuk e zemo me gojë asnjëherë, ha? Si ka mundësi? Kishte bo vota me bandat n'Durrës për ty, e ti as emri nuk ja zen gojë. E më Ram ça hallesh të kam pllakos. Të kuptoj që nuk zë gjumi. Merre qetë se fillimi është.